Nismës për të ofruar shërbimin hoteleri me standarde europiane, janë bashkuar dhe aksionerët e Arbëria Palas. I vendosur në autostradën Lesh-Tiranë, pranë rreth rrotullimit të Milotit, hotel, bar, spa and wellness do të mirëpres pushues vendas dhe të huaj. Arbëria Palas hap dyert me një ceremoni gala, me të ftuar nga bota e artit, modës, biznesit dhe politikës, nën tingujt e muzikës live të Renis Gjokës dhe Mariza Ekonomit. Të pranishmit shjuan pije dhe koktelet e lounge bar të Arbëria Palas. Arkitekti kompanis flet për të veçantat e nismës. Objekti është një stili neoklasik, ka qenë një godinë ekzistuese e cila është ritransformuar nga e para. Mund të them që ka një lloj miksimi ndërmjet stilit neoklasik dhe stilit kontemporan brenda. Pjesën funksionale mund të flas që objekti ka të përfshira të gjitha funksionet. Mund të them me plot gojën që është një hotel 4 yje i cili plotëson gjitha kushtet. Ndërkohë menaxheri thekson jo vetëm ambientet me standardet më të larta, por edhe shërbimin cilësor. Ne kemi menduar të ofrojmë shërbimin e hotelerisë me një kapacitet për 21 dhomash, të gjitha standarde luks, një bar 24 orë, shërbime wellness spa dhe shërbimin e barit që do të ofrojë edhe lounge-in. Hotel Arbëria ka një pozicionim shumë të mirë, pasi ndodhet në rrugën Lesh-Tiranë, në rreth rrotullimin e Milotit. Ka një pikë strategjike për të gjithë shqiptarët e Kosovës që udhëtojn edhe drejt Shqipërisë apo edhe drejt Lezhës apo Shëngjinit, ku mund të gjenë momente relaksuese dhe një ambient shumë përshtatshëm për arkitekturën që ka. Gjelbërimi, ambienti komod, wellness and spa, si dhe lounge bari 24 orë hapur, i Arbëria Palas, janë garancia që kushdo që ndalon të paktën një herë, do të rikthehet sërish aty. Ja,